Boka do të kthehet në një ofertë të vërtet, nëse valet e të nxehtit nuk i nxitin qeveritë e vendeve që të marrin masa për ndryshimet klimaterike. Ky është paralajmërimi që vjen nga një shkencëtare e klimës në një kohë kur toka po përballet me fenomene ekstreme të motit. Njerëzimi duhet të pres gjithnjë më shpesh fenomene ekstreme të motit nëse temperaturat globale vijojnë të rriten me ritmet aktuale, deklaroi doktor Akshay Deoras nga Departamenti i Meteorologjisë në Universitetin Reading. Temperaturat globale pritet që të rriten më shumë se 1.5 për para viti 2027, duke shkelur kështu normën që ishte përcaktuar në marveshën e Parisit të viti 2015 dhe duke shkaktuar pasoja katastrofike. Temperaturat në rritje të nxitura nga emetimet e gazeve serë po nxejnë Evropën dhe pjesën tjetër të planetit tonë, tha doktor Deoras. Ne kemi ditur edhe më herët se rritja e temperaturave me 1.5 gradë Celsius mund të kishte pasoja katastrofike duke sjell fenomene të motit ekstrem, duke përfshirë këtu valën përvëluese të nxehtit që po shohim në Spanjë dhe në Itali. Marveshja e Parisit e firmosur nga 175 vende kishte si objektiv kryesor ndalimin e rritjes së temperaturave me 1.5 gradë Celsius mbi vlerat e regjistruara në gjysmën e dytë të shekullit të 19, përpara se të merrnin hovi industrializmi dhe lëndët djegëse fosile.